dita e kiametit dhe shenjat e saj. Kur të keqë përdore të amaneti, prit e qastin, orë në fundit kiametin. U tha, e si është keqë përdorimi i saj o i dërguar i Allahut, i dërguar i tha, kur qeshtjet të besohen jo kompetendve, prit e një qastin. Qasti është afruar, e njerëzit ende vetëm dëshirat ndaj dynjas i shtojnë dhe prej Allahut vetëm largimin e shtojnë. Para ditës së fundit do të pasojnë ditë kohra në të cilat do të shtrihet ignoranca, do të largohet dituria dhe do të shtohen vrasjet. Prej shenjave të kiametit janë për i diturisë së pastër fetare, për paracitja e qehlit, ignorancës, përhapja e zinas, konsumimi i alkolit, paksimi i meshkujve dhe shtimi i grave, deri në 50 gra të jetë një mashkull. Në kohën e fundit do të ketë në punës të tilë, të cilët do të dalin në mëngjes dhe do të kthehen nga puna në hidhrimin e Allahut. Nga shenjat e kiametit është mburja dhe gërimi i njerëzve në xhamit, ndërtimi dhe zbukurimi në xhamive. Nga shenjat e kiametit është edhe ajo kur njeriu do të kalojë pranë xhamisë e nuk do t'i falë në të dy rekate, dhe kur njëri do t'i japë selam, veç ati që e nje. Kush pyetet për një dituri e kjo ato e fshe, në ditën e gjukimit do të lidhet me litar nga zjari. Kush thinjet në islam në ditën e kja metit, ajo thinja do të jetë dritë për të. As një hap nuk bën biri a demit nga vendi i ti para zotit vet, për deri sa të mos pyetet për pes gjera. Për jetën se si e ka jetuar, për rinin se si e ka kaluar, për pasurin se si e ka fituar dhe si e ka shpenzuar, dhe për dijen, që ka vepruar si pasaj. Nuk ndoth dita e kiametit, përveç se mbi njerëzit e këshinjë. Nuk do të ndodhë qasti, për derisa nuk kalon njeri u pranvarit dikuj tjetër e të thotë, Ah, si kur undë isha në vendin e ti. Nuk do të vijë qasti për derisa të lindë djeli nga përëndimi, e kura i lindë dhe njerëzit e shohin dhe të gjithë besojnë, por a i është momenti kur askujt besimi nuk i bëndobi nëse nuk ka besuar më parë, ose nuk ka fikuar as të mirë në besimin e ti. Transmetohet nga a i shë, qoft i knaqër prej saj se ka thanë, E kam dëgjuar të dërguarin e Allahut, pa që Allahut qoftë me të duke thënë. Në ditën e gjykimit, njerëzit do të rinjallën të zbathur, të zhveshur, dhe të pa bërë synet. Unë i thash, o i dërguar i Allahut, a do t'jen bashk femra e meshkuj e t'a shikoj njëri tjetrin? A i, pa që Allahut qoftë me të tha, o i ishe, puna do t'jetë shumë me vështirë, se sa ti prekukoj një gjetë hilë. Para ndodhisë ditës së kiametit do të paraqiten shumë mashtrues dhe gënjeshtar, të cilët do t'ju rrëfejnë në rrëfime të cilët nuk i keni dëgjuar fare më parë, as ju e as baballarët tuaj. Ruajuni prej tyre, që të mos t'ju humbin, devijojnë apo t'ju sprovojnë. Përcaktimi i Allahut. Pas meje, për umetin tim kam frikë për tri gjëra. Udhëheqësit e padrejtë, besimi në yje dhe mohimin e përcaktimit të Allahut, kaderin. Kur të përmendet kaderi, përcaktimi, përmbahuni, mos diskutoni për ta. Kur Allahu i lartë madhëruar e kryoj këtë botë, kryesat, me dorën e ti i shkroj, caktoj për veten, vërtet, më shira ime e kam bizotruar hidhërimin tim. Vërtet Allahu nuk i bën pa drejtësi besimtarit në veprën e tij të mirë. Ai për këtë do të jetë i shpërblyer edhe në këtë botë e edhe në botën tjetër. Kurse jo besimtarit i jep që në këtë botë për veprat e tij të mira e kur të vijë në botën tjetër, aty nuk i ngelet asnjë veprë e mirë me të cilën do të kishte fituar diçka të mirë. Vërtet Allahu i ka caktuar të gjitha përcaktimet. 50.000 vite para se të tokën dhe qijet. Besimtari i fort është mëj mirë dhe mëj dashur të Allahu se sa besimtari i dobut, e në të dy ka dobi, ano nga ajo që të siel dobi, kërkon dihm nga Allahu e mos bën që qanë. Nëse të godet diçka, mos thuaj, si kur të veproj e kështu, do të ndodhë të kjo, por thuaj, Allahu e ka caktuar dhe qka ka dashur a i ka vepruar, sepse e fjala nëse i hapun shetanit. Nuk pengon për caktimin e Allahut asgjë, përveç lutjes, duas, e as se shtyn jetën, gjë veç mirësisë. kujdesi nuk ndihmon në largimin e përcaktimit. O voglush, unë po t'imsoj disa fjalë, rua i Allahun, duke i kryer urdrat e ti dhe duke u larguar nga ndalimet e ti, dhe i do të ruaj ty. Ruaj e Allahun do t'a gjesha të në anën tënde. Nëse dikë e lutë, atëhere lutë e Allahun, nëse kërkon ndihmë, atëre prej Allahut kërkon ndihmë. Dhe dije se sikur mbar populli të mblidhet për të të ndihmuar në diçka, ata nuk mund të të ndihmojnë me asgjë veç me atë që ta ka përcaktuar Allahu. Por edhe sikur të mblidhen për të të dëmtuar diçka, ata nuk do të ja dalin të të dëmtojnë përveç asaj që Allahu ta ka përcaktuar. Lapsat për shënimin e përcaktimeve janë ngritur, kurse fletët janë tharë, nuk shlyhet e as tuk ndryshohet për caktimi. Gjeneti dhe Gjehenemi Grupi i pari cili do të hyjë në Gjenet, do të jetë në figur të hënës 14 që, e ata më pas në figur të hyllit më të shëndrit shumë, i cili në qilë shëndrit më së shumëti. Zemrat e tyre do t'jen një zemër Ndërmje tyre nuk do të ketë mos pajtim, as hidrime e as zili. Për gjdo njëri do të ketë nga dy gra. Palca e kërcirit të cilëve do të shijet nga jashtë prej bukuris. Allahun do të madhërojnë në mëngjes dhe në mbramje. Ata nuk do të sëmuren, e as do të ketë tërfullime, jargosje. Krëherit e tyre do të jenë të arit, e në të tyre do të jenë të arit dhe të argjendit, të garët e tyre do t'jenë për i druri aromatik. Mbrohun nga zjarri, qofte dhe me gjysëm hurme, e kush nuk e gjen as këtë, atëherë me fjalë të mirë. Kur i biri a demit ledzon a e seqdes dhe bie në seqde, shejtani largohet për i ti duke qarë dhe duke thënë, mjerë për mua, i birja demit u urdhërua që të bije në seqde dhe bëri seqde. Kurse unë u urdhërova për seqde, por refuzova, andaj unë e kam merituar gjëhenemin. Vërtet beni Izraelitët undanë në 71 grupe, ndërsa umeti im do tjeti ndar në 72 grupe. Të gjitha do të hynë në gjëhenem përveç njerës. A i është gjemati bashkësia që praktikon sunetin. Për mbahu një sitkut, sinceritetit. Vërtet, sinceriteti shpije në mirësi, kurse mirësia shpije në gjenet. Njëri që vazhdon të jeti sinqert të kallahu, e registrohet si dik, besimtari vërtet. Gënjeshtra shpije në prishje, kurse prishja shpije në gjëhenem njeriu që vazhdon të gënjej, më në fund të Allahu e regjistrohet gënjështar. Në gjenet ka dhoma, pjesa e jashme e të cilave, shijet prej brënda, kurse brendije e tyre prej jasht. Allahu i madhëruar, ato i ka përgatitur për atë që ushtim ndan, të buta fjal flet, agjeron pandal dhe natën kur njerëzit flejnë, namaz fal. Nëse robi tim ja merë dy më të dashurit e ti, dy sytë në këtë botë, shpërblimi i ti të kun nuk do tjetë tjetër përveç gjenetit. Allahu thotë, nëse robin tim e sprovoj me dy të dashurit e ti, dy sytë, e a i bëndurim, do t'ja kompesoj me gjenetë. Vërtet Allahu i madhëruar ja ka ndaluar zjarrin, aty që thot la ilahe illa duke kërkuar me këtë kënaqësinë e Allahut. Dyert e xhenetit hapen çdo të hanë dhe çdo të enjtë, dhe i falet në ato dy ditë secili të njerëj që nuk i ka shoqëruar asgjë Allahut, përveç atij që është në i dhënim me vëllain e tij. U thuhet Shtyjeni faljen këtyre dyve për deri sa të pajtohen. Gjehenemi është i rëthuar me epshe, kurse gjeneti është i rëthuar me vështirësi. Një grua do të hyjë në zjarë shkaku i macës, e pat lidhur atë dhe nuk e ushqeu e as nuk e la që vetë ushqejet me zvaritsit dhe insektet e tokës, dheri sa macëja ngordhi. Jabiri tregon se një njeri e pyeti të dërguarin e Allahut, paqja e Allahut qoftë me të, dhe tha: Sikur ti fal të gjitha namazet e obliguara, agjëruar muajin e Ramazanit, lejuar të lejuarën hallallin, ta kisha konsideruar të lejuarën të lejuar, e ta kisha ndalur të ndaluarën haramin. Mirë po të mos shtoje asë gjë në tërkto, a do të kisha hyrë në gjenet. Pej kam beri, pa që Allah u të qoftë me të, tha. Po. Dy loje të njerëzve janë nga banorët e gjehenemit, që ende nuk i kam parë. Njerëzit që ndorë kanë kam zhikë, si bishtat e lopës, me të cilët i rahin njerëzit, dhe gratë të veshura me robat të tejdukshme, por lakuriche, që i bëjnë lak urdhrave dhe shtyjnë të bëjnë lak atyre urdhrave fetar. Kokat i kanë si koka e dëves, nuk do t'hynë në gjenet këto gra, e as do t'nu hasin e erën e ti, kurse era e gjenetit ndihet për një aq e një lërgësie aqe kaqë. Në gjenet ka gjëra që syri si ka parë, e as veshis ka dëgjuar dhe as që në mend të njeriu të kanë kaluar. Kush dëshmon se nuk ka Zot veç Allahut, hyn në xhenet. Ai që fjalë të fundit i ka la ilahe illallah, hyn në xhenet. Kush e takon Allahun, del para tij në ditën e gjykimit, e nuk i ka shoqëruar ati asgjë, hynë në gjenet.